Pasuar nga këto që dëgjon nga shtuni dhe nga raportet që keni parë dhe duke pasur parasysh dhe faktin që Shqipëria po kthehet një vend të rëndësishëm dhe investimeve ushtarake amerikane, në vend kemi bazën e Kuçovës, vëmendjen e shtuar amerikane ndaj Pasha Limanit, pa folur që kemi tashmë një bazë Bond Steel-it në afërsi të Prizrenit. Ai bën këtë element që i kanë lidhjet, si që shpjegojë dhe shtuni, i kanë lidhjet, do shta kanë dhe bazat caktuara në rajon, a i bën këta element të rezikshëm, dhe a mund të lidhjet tashme që këta janë, përveç fakti që janë i grupi strukturuar, temi ndër nacional, si që thot raporti, por ne da intereson fakti që shumë për këtyre janë, apo disa për këtyre janë me origjinë shqiptare, dhe a mund të lidhjet që këto mund përbëjnë rezikshmërisht bazat e një terrorizmi shqiptar, që e keq përdor islamin si mburoj për qëllime të tjera. Në këtë parashtres ka disa elemente që unë përfilloj me raportin. Raporti sigurisht që është një vlerësim periodik që bëhet përsa i përket kërcënimit nga terrorizmi në periudat saktuara. Dhe si i till, ky raport nxjerr për herë të parë dhe këtë fakt që bëhet fjalë për një rrjetë të përmendur specifikisht si Luanët dhe Ballkanit, por që pa elaboruar dhe që është vërtetë më nuk më rezulton që të ekzistoj si i njohur dhe i listuar ky si grup. Mm-hmm. Që fakti që një raport i tillë e merr dhe paraqet si të listuar si grup terrorist, do të thonë është një mospërputhje, do doja të thosha. Mospërputhje apo gjë e re, se mund të jenë. Jo, mospërputhje si thua me protokollin, pra, se zakonisht kur bëhet fjalë për një grup të ri, këto raporte domethënë shoqërohen me një paragraf shpjegues ose me një footnote që tregon që ky grup etj. Pra, por nuk ekzistoj, nuk gjendet ky grup terrorist, siç gjenden disa grupime të tjera, të cilat faktikisht operojnë territorialisht, përveç siç është Al-Qaida dhe ISIS-i, të cilat janë ombrell. Dhe që kanë një qasje, si thuash, globale. Edhe më të qartë, dhe më të njohur, dhe më... Po, sigur, po, zakonisht, grupit tjera janë dega, ose, si thuash, fraksionet të këtyre. Pra, në këtë kuptim, raporti vlerëson kërcënimin në përgjithësi nga këto organizata ombrell, duke qenë se këto janë që operojnë dhe kanë si thuash, ndikim në Evropë. Po për te kësajt, pra, ato faktet janë. Po, ajo që do theksoja është... Vjena është, rastit Tadzhikut është, rastet e rastimeve në Maqedoninë të Veriut janë. Pra elementet janë, pastaj nëse raporti i ka grupuar dhe i ka klasifikuar me njërë më cilin ata vetë quen se pas shtunit, pastaj... Vetë quen, po pra, po, do të them që ajo që mua më bëm pak për shtypje është një raporti këti klasi, do më thënë duhet ishte më i elaboruar në këta aspekt, sepse nuk gjendet. Ajo që është e re, është se të gjithë të individ që përmëndët, se ne kemi pasur në Shqipëri vitet 90, akoma më të strukturuar celulat Al-Qaidës që operonin këtu, dhe jo individ të cilët shëtitës mund të kryejnë operacionet vogla, pra si këto që janë kapur për hirë të grupeve më të mëdhaja. Ajo që mund të ishte risi këtu në qofë se do bëhi fjalë për diçka të tillë, është në qoftë se do kishëm të disa tentativa ose një embrion për të krijuar një deg, një branch të ISIS-it në Ballkan me këtë emër që do të thonim në qoftë se kemi Boko Haramin në Nigeri për shembull, do të thoshim që mbas 10 vitesh kur të flitej për këtë grup do të quhej. Pra, në këtë nivel do thosha unë që do të kishëm një grup të strukturuar. Fakti që disa njerëz si thuash, duan që të evidentojnë si të tillë dhe mundet që të kenë krijuar në një grup i cili do të ose potentojnë krijojnë një grup tillë. Do të tërheqë vëmendjen për arsye të rekrutimit, sepse zakonisht terrorizmi është i bazuar mbi simbolicizmin edhe kjo lloj domethënë simbolike tërheq si grupet e tifozërisë apo. Por ngelet për të parë se sa kjo mund të materializohet. Është interesante, por jo se fakti që ne jetojmë në një fazë kur dy organizata më të mëdha terroriste Al-Qaida më herët dhe ISIS më vonë. Le të themi nga pikpamja luftarake kanë marrë një goditje të fortë në dy dekadat e fundit, fillimisht Al-Qaida, më pas edhe ISIS, pra Trumpi e trumbetoi me shumë forcë para një viti e pak
një vit e gjysmë që ISIS i mori fund, vram al-Bagdadin, aksioni ushtarak doli me sukses. Fakti që këto dy organizata ndoshta e kanë humbur disi fushin, mos ndoshta krijon baza që këta element që donin ti bashkoheshin. Jo, ISIS-i, nuk e kanë humbur. Ndoshta tani po operojnë në teren më lokal. Jo, unë nuk të pajtosh, dhe duhet kemi parasysh... Jo, pyetje kam, unë nuk po, të them. Do të thënë, duhet kemi parasysh faktin që shpeshherë në sigurisht që Shtetet Bashkuara janë, si thuash, në timonin e luftës kundër terrorizmit që nga viti 2001 dhe diçka të ngjashme sa dhe Obama mbas vrasjes së Bin Ladenit, që tashti Al-Qaida është përbërë. Pra çështja është që këto janë organizata ideologjike me një bazë shumë të gjerë ideologjike, po edhe në pushtetje, dhe kanë treguar në dekada aftësinë e tyre për të riprodhuar leadership. Dhe rasti i cili është akoma më i vjetër dhe që demonstron këtë është Hezbollahu, i cili si thua është akoma më i vështirë dhe sado që është në një duel të vazhdueshëm me Izraelin, i cili nga pikpamja e kapaciteteve është shumë herë më lart, përsëri Hezbollahu arrin të rigjeneroj leadership dhe nuk ka arritur që të po janë edhe më të strukturuara, mos harrojmë, kanë deklaratat që mund të bëjnë një thuajse si shtet paralel, kanë televizionet e tyre, kanë karrierat e tyre informative, kanë faqet e tyre në internetit, sponsorizohen nga shtetet caktuara, ne dim kush i sponsorizon kryesisht. Po pikërisht, po ajo që dua të them është që pavarësisht deklaratave mora në mënyrë binare qoftë të Trumpit që lidhen edhe me pjesë me procese elektorale në SBA, problemi është që kërcënimi ngelet nga këto organizata dhe këto organizata kanë demonstruar aftësinë riprodhuese. Dhe siç thash, simbolizmi blen për arsye sepse grupimet caktuara në pjesë ndryshme të globit tentojnë të imitojnë dhe të krijojnë dega ose franchise-a të këtyre grupimeve, të cilat në momentin që ato marrin një lloj suksesi të caktuar, ato fillojnë dhe të rriqin vëmendje dhe financohen dhe mbështeten etj. Etj. Dhe ky grup, ajo që mund të përbënde një potencial rrezikshmërie, është tentativa për të mbërritur në nivelin e till për të qenë si thua i njohur dhe i pranuar si një afiliacion i ISIS-it. Por thash, kjo është diçka spekulative sepse është tepër i pa njohur ky grupim. Fakti që atentati i Vjenës tregoi që kishte një lloj sofistikimi në ndryshe nga atentatet që kemi parë në Londër, në që janë të izoluara apo po, të cilat kanë qenë pak më Londra sidomos ka pas akte të izoluara, pra akte individuale, Gjermania deri diku po ashtu. Po dhe me mjete pak më rrethanore. Kurse Franca ishte më e komplikuar, qoftë Bataclani. Jo, flas këto të mëvonshme. Qoftë në Charlie Hebdo, kanë qenë aksionet sofistikuar, me tu që kanë sjellë shumë viktima. Dhe kjo lidhet edhe me faktin që Austria është në kufi me disa vendet Ballkanit dhe kufit janë më poroz për sa i përket transportit të armëve. Dhe unë për shembull nuk do isha dakord sepse ka faktikisht një gati një dekadë që eksplorohet nga shërbimet, nga akademia, nga strukturat të ndryshëm, nëse ka një pikë lidhje me diskriminimin organizuar edhe terrorizmit. Janë gjetur pikë lidhje të tilla, por nuk janë të strukturuara. Pra që do të thotë që nëse një grup krimi organizuar gjendet i kryej një shërbim një organizatë terroriste, pak janë gjasat që ata ta dinë që këtë shërbim janë duke ja kryer një organizatë terroriste. Po edhe sepse ndoshta nuk i intereson. Po, jo si ju intereson, po sepse organizatë terroriste apo se bashkëpunojnë, mos harrojmë për shembull, po marrim talibanët. Talibanët ishin gjithashtu eksportues kryesor të heroinës në drejtim Turqisë edhe të Europës. Pra, një aktivitet kriminal. Ai por që sponsorizonte veprimtaritë e tjera aty. Në kushtet e Afganistanit nuk quhej aftësi aktiviteti krimit të organizuar se nuk i kundërvije shtetit afgan. Ishte një mënyrë ngritje fondesh pa, duke përdorur. Po le të themi shembujt në shkuarën kanë treguar që aktivitetet kriminale përdoren edhe nga këto grupe terroriste për shiko, më pas financuar aktivitetet e tjera aty. Grupe të cilat janë veç e veç. Të cilat dhe duke parasysh që grupet terroriste kryejnë operacionet që janë të ngjashme me modus operandi të cilat i ngjajnë si thua shërbimeve sekrete dhe shpeshherë nuk i zbulojnë edhe kur ndërveprojnë me grupe krimit organizuar, nuk i zbulojnë tentativat tyre sepse organizatat krimit organizuar janë për para dhe nuk e kanë të vështirë që të shesin dhe të blejnë. Kështu që duhet kemi parasysh që kjo nuk është evidentuar. Pra ka raste, por nuk ka një strukturim. Dhe që do të thotë që për analizën time, domethënë fakti që në Vjenë
ka patur një lloj aftësie më të madhe nga pikpamja balistike e armëve që kemi përdorur aty. Kjo është më shumë dhe i detyrohet faktit që Ballkani dhe Austria kanë një lloj afrimiteti dhe është më lehtë që të transportosh armë se sa ai grup ose ai network u vogël të kenë përdorur një grup trafikantësh droge dhe duke thënë miçoni këto armët atje dhe ne do vim ti marrim në Vjenë. Sepse është e lehtë për ta bërë këtë lloj transporti edhe përmes burimeve të tyre që i kanë këto organizata. Për ne tash janë dy nivele diskutimi, njëri diskutimi midis asaj që quhet prerje e krimit organizuar dhe terrorizmit, që është një problem më i përgjithshëm, dhe se sa në rastin specifik kemi të bëjmë me një gjë të tillë dhe sa e vërteton kjo lidhje. Për mua, domethënë, nuk mendoj që është një konfirmim i këtij që quhet pikë prerje midis dy fenomeneve. Shtuni janë pritje të replikës tënde, por